nga Tirana sjell tjetër risi për tregun shqiptar. Duke parë reagimin jashtëzakonisht pozitiv të konsumatorëve për birrën kuqalashe e kuqe çmendur në shishe, si dhe për të përmbushur sa më mirë kërkesat e tyre veçanërisht të rinisë, Bira Tirana ka hedhur në treg produktin e saj më të ri, birrën kuqalashe e kuqe çmendur në ambalazhin me kanace 0.5 litër. Kuqalashja jonë e kuqe e çmendur u prit shumë mirë nga konsumatorët dhe për këtë arsye Bira Tirana vendos sot të mbush kanacën kuqalashe 0.5. Për herë të parë vjen ky format nga Bira Tirana. Kërkesat e konsumatorëve kanë qenë të çmendura ashtu siç është edhe kjo birrë. Kjo është një birrë kuqe shumë cilësore dhe e shëndetshme e cila mungonte në tregun shqiptar dhe prodhohet për herë të parë në Shqipëri nga Bira Tirana, fal një teknologjie bashkohore dhe përdorimit të lëndëve të para të një cilësie shumë të lartë. Drejtuesit dhe stafi i Birrës Tirana janë krenar se si po mirëpritet nga konsumatori birra kuqalashe, madje duke kaluar edhe pritshmëritë e shitjeve. Kuqalashja e kuqe e çmendur në versionin më të ri kanace është e veçantë për shijen e saj të mrekullueshme, kjo fal për bërësve tepër cilësor me karakteristikat më të veçanta të maltos, sukuqe dhe lupolos. Faktorët e veçantë që ndikojnë në shijen dhe aromën janë kryesisht lëndët e para të veçanta të përdorura si malto e karamelizuar, e cila i jep një ngjyrë bakri të lehtë. Ndikim të veçantë ka reflektuar bima e lupolos, varjet e së cilës përcaktojnë shijen dhe aromën e birrës së kuqe. Sasia e alkoolit të padëmshëm që përmban e kuqja e çmendur asimilohet lehtësisht në organizëm. Gjithashtu, sasia e konsiderueshme e majas është e pasur me vitamina të çmueshme që ruan shkumën deri në 4 minuta. Kjo birë do ketë pa tjetër suksesin e kuqalashes në shishe 0.33. Pasi dhe kjo birë, ashtu si dhe birë në kuqalashe, është birë që është bërë me lëndë të para special. Ashtu si shtonë edhe Gjermanët, që malto është shpirti birës, malto që përdoret për këtë produkt birë, është pa tjetër malto e veçan, jemi të sigur që dhe kjo birë do jetë birë e shkëllqyër dhe do përqafojt shumë shpirë nga konsumatorin. Kjo birë është bërë me lëndë para, shumë cilësore, ardhën nga importi, që dhe përdore një malto dhe zakonisht mirë, një malto speciale që i jep një gjyrë në kuqe dhe me konsumatoj shqiptarë mos ketë asnjë lloj dyshimi që është përdore një kolorant për ta ngjyrosur birrën. Strukturën dhe formulën e birrës kuqalashe të shmendur është përdore dhe me një maja posaçërisht për ruajtjen e shkumbës. Të gjitha këto më japin tregues jashtëzakonisht cilësor në birrën që e bën të krahasueshme edhe me birrat që shiten në tregun ndërkombëtar, në si mund të jenë birrat gjermane, birrat holandeze e të tjera. Marka Bira Tirana ka në target të ruaj vlerat dhe cilësinë e saj prej vitesh. Bira e kuqe është një stil modern, jo tradicional e që tashmë vjen në një format të ri të kuqalashes në kanace për disa arsye. Është praktike, lehtësisht e përdorshme, e freskët, sigurisht nuk depërton rrezet e dritës dhe ka më pak impakt negativ në mjedis, e cila është reciklueshme. Në krijimin e shijes dhe aromës së birrës të kuqe, të cilat janë kaq të holla, është fal zbatimit të gjithë teknologjisë të implementuar në përputhje me standardet ndërkombëtare dhe zbatuar në mënyrë rigoroze të gjithë sistemit nga një skuadër e fortë që Bira Tirana trashëgon ndër vite. Në punën e saj, Bira Tirana ka gjithnjë në qendër të vëmendjes plotësimin sa më të mirë të kërkesave të konsumatorëve. Në rast të parë të tregut vendas, por edhe të tregut ndërkombëtar duke ofruar birrë të një cilësie të lartë me lloje të ndryshme të ambalazhimit të saj. U mbetet të dashamirësve të Birrës Tirana të provojnë dhe të shijojnë të kuqen e çmendur, tashmë në formatin e ri kanace.